حب الصحابة كلهم لي مذهب. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. تجد فلن دريم ذا لغدريم يتاقوين الله عز وجل صلوات ذا سلامة شوشن بمحمد صلى الله عليه وسلم موترة دروارة تاقوهم سرشت ذا صد ملين الله عز وجل نك نتكيتني شتيلمت نية تيمة në mënyrë të zgjeruar, por do të jetë një përmbledhje dhe një shtojse vogël ndaj temës për të zënë kemi folë takimet e kalume, pastaj tjetë hapur mundësia për pyetjet dhe përgjigjet që nështa Allah Azhuxhel na jap sukses mi jap. Sot, mendova thashtë flasë shumë shkort, lidhur me një çështje që është bësht i fjales la ilaha illallah. Dhe ndërlidhët ngosht me temën paraprake, e nësi ju kujtuat, tema paraprake ka qenë për dy kushtet e jashtme, shtyllat e jashtme të fjales la ilaha illallah, njëna ka qenë e nefju, tjetra ka qenë e lithbat, mohimi dhe pohimi, mohimi që dhe kjetë dikush që meriton mu adhuru, dhe pohimi se aji që meriton mu adhuru është vetëm Allahu Azhuxhel, pasaj dhe kemë përmendë, komentimin e shtrembrum, të gabum, të devijum të grupacioneve lidhur me fjalën la ilaha illallah dhe përmendëm komentimin e hululia al-ittihadia atyre që thrasin e wahdet el hujud dhe kemi përmend komentimin e mutekelimive nga esharit maturidi dhe të tjerët. Sot, ajo që dëshirojmë me folë shumë shkort, ka të bëjme një prej adhurimeve të mëdha në islam, që ndërlidhët ngosht me fjallin la ilaha illallah dhe vetë fjallin la ilaha illallah e ujit këtë adhurim, aja është adhurimi i dashuris dhe urejtjes. El wala u el bara. Dashuria dhe urejtja. Dashuria dhe urejtja në islam janë kryekput të lidhura me fjallin la ilaha illallah. Sepse ne e dojmë gjdo kënd që e thot fjallin la ilaha illallah dhe e jep hakun asoj fjallin, dhe e urrejmë çdo kënd i cili nuk e thot fjalën la ilaha illallah dhe ka mangësi në hakun që duhet të jap kësaj fjale la ilaha illallah. Kjo është aqidat el walai wal bara. Thot Ibn Qayyimi rahimahullah allati li ajliha nusibat al mawazin. Kjo fjala la ilaha illallah është fjala për shkak të së cilës Allahu azza wa jall e vendos peshorën në ditën e gjykimit. Wa wudi'at ad-dawawin, edhe librat, fletushkat e veprave do të sillen vetëm për me dëshmu për apo kundër fjalës la ilaha illallah. Wa qamat suqul jannati wan nar, edhe tregu për xhennet apo Allah na rujt edhe për zjarr është i vendosur vetëm pasi që të kalohet fjala la ilaha illallah me sukses apo të dështohet në të. Wa biha inqasamat an-nasu ila mu'minina wal kuffar. Dhe për këtë fjalë lidhur me fjalën la ilaha illallah njerëzit janë ndonë dysh banor të xhenetit besimtar dhe banor të zjarrit kufar. Janë ndonë edhe në fujar dhe ebrar, në njerëz të mirë dhe të prishur. Dhe vazhdon të përmend Ibn Qayyim rahimullah se për shkak të fjalës la ilaha illallah Allah azza wajalla dhe ka legjitimuar dhe luftën në rrugën e tij dhe kështu me radhë. Kur e përmend Ibn Qayyim këtë fjalë ose këtë fjali që flet për vlerën e fjalës la ilaha illallah, pasoj e pasën me një sëqarem pak më të detajum e për të cilën është edhe tema jun. Ajo është se kjo fjale ka një realitet. Realiteti isoj është dashuria e asoj fjale dhe kuptimit që del për asoj fjale dhe ndjekësve të asoj fjale dhe urejtja e kundështarve të kësoj fjale dhe urejtja e atyre që kanë mangësi në këtë fjale dhe urejtja e atyre të sëret armiqësojnë ata të sët e përqafojnë këtë fjallë. Kjo është ajo për të cilën një do të flasim. El wala lil mu'minin wal bara anil kafirin. El wala dashuria për besimtarët, si shkak i dashuris për Allahun e Zogjel, dhe si shkak i dashuris për fjallë la ilaha illallah, i dojmë edhe besimtarët, dhe i urrejmë ata të cilët e urrejnë Allahun, i urrejm ata që urrejm pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, i urrejm ata që urrejm fjalën la ilaha illallah, i urrejm ata që urrejm besimtarët për shkak se ata i urrejn Allahu dhe ata i urrejn pejgamberin sallallahu alaihi wasallam.
Kjo është akidet e l-Ulaj wal-Bara. Zatën edhe vetë fjale la ilahe illa Allah në mësën njëve këtë akide, sepse patën te distancim dhe patën te dashuri. Distancimi nga çdo që adhuruhet me patë drejt dhe dashuria ndaj Allah të zëvgjel dhe sa ajo është i vetëmi që meriton me të drejt mu adhuru. Për këtë, el-Ulaj wal-Bara, kjo akide është akide e besimtarit që po nëse e humbë ulan edhe beran dhe thotë dashurin për Allah në Zogjel dhe urejtjen për hirtë të ti, rëzikohet që me hupe dhe vetë besimin, sepse nuk qëndran besimi vetëm pasi që të ka dashuri për ata që Allah Zogjel ka qëjtë Hizbullah, partia, grupi Allah të Zogjel, dhe urejtjen dhe atyre që Allah Zogjel ka qëjtë Hizbu Shejtan, partia dhe grupi i Shejtanit të Malkum. Që të dy këto nocione janë kuranore, që të dyja këto përmendet në Kur'an në surën Mujadele. Për këtë shkak, dashuria ndaj Allahut Azza wa Jall nuk realizohet vetëm pasi që ta dojmë Allahun Azza wa Jall, ta dojmë fenë e tij dhe t'i dojmë besimtarët që ndjekin atë rrugë. Dhe gjithashtu nuk plotësohet kjo dashuri përderisa nuk e urrejmë atë që e urren Allahu, atë që e urren pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, atë që e urren shariat e Allahut Azza wa Jall dhe mos t'i urrejmë ata të cilët i urren besimtarët. Kjo është ajo që nëse e kuptojmë drejt, e kemi kuptu dhe e kemi zbërthy fjallin la ilahin Allah drejt, se kjo fjall neve na lidh me dikend dhe na shkëput prej dikujt. Na lidh me dikend që ndoshtë asë nuk kemi farë, asë fes, asë nuk kemi të njëtës gjuhë dhe të njëtës këmë dhe të njëtës rocë. Por, aje ka të njëtën parolë si kuse ne, aje ka fjallin la ilahin Allah dhe ne kemi fjallin la ilahin Allah. E dojmë atë edhe nëse është shumë larkë për njësh dhe e urejmë diken që është mesin ton edhe i ka krejt lidhjet me neve quftë dhe gjakut, quftë të thotë fisit, quftë gjuhës, quftë të kombet dhe kështu më rad e urejmë përshka këtë urejtjes së ti ndaj fesë Allah të zogjel dhe ndaj besimtarve dhe si shkak i urejtjes Allah ndaj ti. Për këtë shkak, Allah zogjel thotë: Ja ju helevina amanu, la të të khidhu abaakum wa ikhwanakum eulijaa in istahabbu l-kufra ala l-iman, wa me jetë wallahu minkum fa ulaika humo dhalimun. O ju që gini besu, mos i merni babalart dhe vlezërit e juaj për të dashur, nëse ata e favorizojnë kufrin dhe imanit. Bab edhe vla, non edhe motër, qëfar dhe lidhje që ki farefisnore me diken. Kur ai e urejnë Allahun dhe e favorizan kufrin dhe imanit, Allahu Azza wa Jall në ajetin 23 të surës Teube për thot, oje që kini besu, mos e veprani këtë, mos i favorizoni kufarat që i kini të afer ndaj dikuj tjetër, përshkak se nëse e veprani ome jetë e lehu minkum, ai që i dën ata dhe i favorizon ata ndaj të tjerve, e favorizon babën dhe nonën dhe të afërmin e tij që është në kufër, e favorizon ndaj dikujt që është nga besimtarët, por që është më i largët, le të dinë që fa ulaika humuz zalimun, ata janë mizur, kriminal, zullumçor, wa edhe shtesë ndaj saj, wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum, dhe ata të cilët i dashurojnë ata, i favorizojnë ata, bëhen sikur se ta. Allahu na ruaj. Kjo është rreziku kur njëri nuk e ka të rregulluar, të sqaruar me akidën e wala dhe wal bara. Wala dashuris, bara urrejtjes, distancimit. Wala dashuria për kën duhet me qenë për ata që e dojnë Allahun dhe pejgamberin dhe i dojnë Allahu dhe pejgamberi dhe janë të lidhur me fjallin la ilaha illallah, dhe distancimi urrejtja duhet me qenë për ata të cilët i urrejnë Allahu dhe ata i urrejnë shëriatin Allah dhe urrin besimtarët dhe nuk kanë lidhje fare me fjallën La ilaha illallah. Pastaj thot Allah Azza wa Jall në ajetin në vazhdim: Kul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum, thuaj tjo Muhammed sallallahu alaihi wasallam, nëse babalarët tuaj apo bit e juaj apo vëlezërit apo grat apo do të thot farefisi juaj apo pasuria, tregtia, bizneset e juve që kujdesen e shumë për tu, nëse këtu janë më të dashura tek ju se sa e habbe i lejku min Allahi wa Rasuli, janë më të dashura tek ju se sa Allahu
dhe pejgamberi i ti, wa jihadin fi sabilihi, edhe lufta në rrugën e ti, fa të rabbesu hëtë e ti Allahu bi emri. Atër pritëni ndëshkimin e Allahut Azza wa Jall. Pritëni dhe isot vi qasti, ku Allah Azza wa Jall e zbret ndëshkimin mbi ju, wallahu la yahdi al-qawm al-fasiqin, Allah Azza wa Jall nuk udhëzën në rrugë të drejt, një popull që janë të prishur, të shturur dhe kështë më radhë. Nga këtu dy ajete, motrat e dashura, po kuptojmë diçka. Aja që po e kuptojmë është se Allahu Azza wa Jall po të regan se lidhja jote fare fisnore me babën, me nonën, me bashkëshortën, me, nuk ka mundë si tjetë më e fuqeshme, më e fort dhe më e lidhur, po thamë kushtimisht, se sa, nuk ka mundë si tjetë kjo lidhja më e fuqeshme, se sa lidhja e dikujt për besimtarve, me diken tjetër për besimtarve, që nuk i lidh kur far afërsie përveç imanit. Allah po thot, afërsia imanore është ajo që duhet jetë parsurja, ndërsa kjo është ajo që po nëse ekziston, atëherë ka mundësi rrezikohet imani. Por këtu duhet që automatikisht të ekzistojë distancimi, largimi dhe do të thot abstenimi nga ata dhe veprimet e tyre që të realizohet pastaj fjala la ilaha illallah ashtu siç duhet, të duhet ai që duhet për hir të Allahut Azza wa Jall, të urrehet ai që urrehet vetëm për hir të Allahut Azza wa Jall. Siç ka ardhur në hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhaqa ta'mal iman. E ka shiju umbelsin e imanit, ai i cili e habbe lillah u abgada lillah. Kur dën për hir të Allahut, dhe kur urren për hir të Allahut Azza wa Jall. Ky e ka shiju umbelsin e imanit, sepse ky kur dën, dashuria e ti është e ndërlidhur me dashurin për Allahun Azza wa Jall. Edhe e din se Allah Azza wa Jall nuk e dën njërin e keq, dhe nuk e dën njërin pa besimtar, po e dën besimtarin e mirë dhe të devatshëm. Dhe ky e lidh këtë dashuri me këtë fakt. Dhe urren atë që ndoshta e ka të dashur shumë në aspektin e natyrshëm, apo të thotë ka prindë, ka të afërt në familje, në prejardhje, po e urren atë për shkak se ai e urren Allahun dhe Allahu e urren atë person, dhe për shkak se ai urren besimtarët, dhe për shkak të veprave të këqija që duhet të urryhet ai person, dhe urrejtja e tij është për hir të Allahut Azza wa Jall. Dhe kjo është kulmi dhe pjedestali më e lartë e plotësimit të imanit, kur njëri ju të jashtëmën e ti, ju gjuhën e ti, por dhe zemrën e ti e menaxhon me atë që ka dënë Allahu dhe atë që e urrin Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe të dim që më e vështira gjë në jetën e kësaj bote është që njëri të menaxhoj zemrën e vet. Sepse zemra punon kur edhe ti mundohesh mos ta funksionalizosh atë. Ajo punon. Do të thot, ajo edhe ti duke qenë shumë qetë, ajo mendon, bën plane, dikon e urrejnë dhe kështu më radhë. Kur ne mundohemi që edhe në zemër të imponujmë në nështrimin dhe gjykimin me atë që dënë Allahu, gjykimin me ligjin Allah të zëvgjel, me dasht atë që Allahu e dënë, me urrejt atë që Allahu e zëvgjel, e urrejnë. Edhe nëse këtë që Allahu po kërkon unë me urrejt, natyrë shumë shumë i dashur të konë, sepse është i afërt jemi, po unë i jemi përparsi dashurisë Allah të zëvgjel, se sa dashurisë ndaj ti. Dhe jepë përparësi në nështrimi ndaj Allah të zëvgjel, se sa në nështrimit ndaj asaj që më lidh me të nga raportet farefisnore. Dhe gjithashtu, unë e fusë në zemën e temë dashurin ndaj dikujt që nuk më lidh me të asgjë. Nuk më lidh me të asë vendi, asë gjuha, asë, për më lidh fjale la ilahe në Allah me te. Dhe më lidh përkasia islame me te. Dhe më lidh kibleja me te. Dhe më lidh shëriati me te. Dhe kështu me radhë, unë e dua te. Dhe jëm i detyrum që të duate për shkak se Allahu Azza wa Jall na ka quajtur besimtar. Innamal mu'minuna ikhwah. Allahu ka thonë me të vërtet besimtarët janë vëllezër. Nëse unë edhe ai pretendojmë që jemi besimtar, inshallah të tillë jemi, atëherë gjithsesi duhet me pas mes neve dashuri, sepse ka iman dhe duhet të ketë vëllezëri. E raportet mes kësaj dhe asaj nuk përmirësohen vetëm se kur ka dashuri sinqert për hir të Allahut subhanahu wa taala. Dhe Allah Azza wa Jall të kundërthën në i tërhiq vërejtjen dhe vëmendjen që të mos i miqësojmë ata që janë armiqtë Allahut Azza wa Jall, për shkak se rreziku i kësaj miqësie ka mundësi që
të jetë armiqësia me Allahun Azza wa Jall. Thotë Allahu Azza wa Jall në Kur'an: Ja ju ledhina amanu, la të të khidhu lihude vë nësara vë lija ba'du me vë lija vë ba'd. O ju që kini besu, mos i merni për meq tuaj qifotët dhe të krishtarët, ata e në meq të njëri tjetëri. Wa me jetë wallahu minkum, fe innehu minhom, dhe kush i miqësën ata prej jush, bëhet si kusë ata. Inna Allah la jehdi l'kavmë më dhalimin, Allahu nuk udhëzën në rukë të drejt një popull zulumqar. Ky ajet dhe të njajshmet me këte, tregojnë se Allah Azza wa Jall ne i vendus kornizat se kënë duhet të amisojmë dhe kënë duhet të armisojmë ne. Dhe mbrenda këtën e kornizave më varët edhe imani unë. Nëse nuk i te i kalojmë kufit Allah Azza wa Jall, e miqësojmë atë që Allahu dëshirë me misu dhe e armisojmë atë që Allah Azza wa Jall në ka të regu se duhet të armisojmë, jemi mbrenda kornizave. Kur thirët se duhet njerëzit të miqësohen vetëm për shkak të njerëzis, a është njëri së mos ja këqyrë fejnë e ti, mos ja këqyrë bindjet e ti, mos ja këqyrë veprat e ti, këqyrë e se ajo është njëri, apo ajo është vla i juti nga njerëzimi. Dije që kjo thirje dhe kjo vlerësimi njerëzve nuk është në përputhje me dispozitat e shëriatit Allah Azza wa Jall, dhe kjo është standard përveç standardeve të Kur'anit dhe të shëriatit, atër gjitha ato që vendusin si standarde, krahas asoj që ka vendus Allahu Azza wa Jall dhe ka vendus pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këto janë dalje dhe lajthitje dhe devijim nga rruga e Allahut Azza wa Jall. Wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu, Allahu e përmend në Kur'an, kjo është rruga ime e drejtë, pasojeni. Nuk ka thonë dhe këto janë rrugët e mia të drejta, por ka thonë wa anna hadha sirati, kjo është rruga ime njëjës, rruga ime drejtë dhe pasojeni. Wa la tattabi'u as-subul, dhe mos pasoni rrugica. Fa tafarraqa bikum an sabili, që t'ju largoj nga rruga ime. Dhe hadithi Abdullah ibn Mas'udit radhiyallahu an, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, na i lezej këtë ajet dhe e mori në shkap dhe vendosi një vi të trash në mes të rrës, dhe pasaj i bëri në anash saj disa viza më të vogla dhe tha: Wa anna hadha sirati mustaqiman, kjo është rruga ime drejt, e lezoj fjalën Allahut, kjo është rruga ime drejt, pasojeni dhe mos pasoni rrugica që t'ju largojnë nga rruga e Allahut subhanahu wa ta'ala. Rruga e Allahut azza wa jall dhe ajo që ka vendosur Allahu subhanahu wa ta'ala si standard për besimtarët është që ata i lidh dashuria imanore, dhe dashuria imanore nuk njeh kufi, nuk njeh raca, nuk njeh gjuhë, por i bashkon krejt në ombrellën e fjalës la ilaha illallah. Sa më shumë që e kuptojmë dhe më mirë që e praktikojmë dhe më shumë që thrasim dhe më shumë që bëjmë durim në përhapjen e fjalës la ilaha illallah, kanë më shumë merit për dashurinë tonë, ofrimin tonë, duat tonë ata njerëz, pa marrë parasysh kush janë. Dhe sa më larg prej realizimit fjalës la ilaha illallah, kanë hise më pak në dashurinë, në dashurinë tonë ata persona. Por pasi që janë brenda të njëjtës ombrell, ata janë që duhet të duhen për hir të Allahut Azza wa Jall, sepse na lidh fjala la ilaha illallah, na lidh motivi që është synimi i Allahut Azza wa Jall dhe kënaqësisë së tij. Gjithashtu, çdo gjë që jet jashtë asaj ombrelle, qoftë fe, qoftë bindje të shtremuara, qoftë çka të qoftë, që nuk është në përputhje me atë që Allah Azza wa Jall ka zbrit dhe që kërkon prej nesh, dhe nuk hën në ombrellën e shariatit të ti, kjo është e urryer tek ne. Dhe ne e urrejmë edhe veprën, po edhe vepruesit. Dhe distancohemi nga vepra dhe distancohemi nga vepruesit. Dhe tregojmë që mes nesh edhe tëne do të ketë vazhdimisht urrejtje dhe armiqësi përderisa ata të mos kthehen dhe ta besojnë Allah Azza wa Jall një të drejtë, për merit, për i të drejt për mu adhuru dhe që nuk meriton të i bëhet ati ortak. Thotë Allah Azza wa Jall, wa bada bejnëna wa bejnëkum ul adawat wal baghdaw abadan hatta tu'minu billah. Mes nesh dhe jush ka armiqësi të vazhdueshme përderisa nuk ktheheni në besimin e Allah Azza wa Jall njët vetëm. Për këtë, kjo është ajo që dëshirova të përmend shumë në pika të shkurtra dhe ta kuptojmë se ne na lidh fjala la ilaha illallah dhe na obligon kërshi një numri caktum të njerëzve me obligime. Obligimet e muslimanit dhe muslimanit mi epselam, me këshilu, me vizitu, me ato kretat obligime, në lidhin veç përshka këti islamit. Është
i huji, është dikush tjetër, e ka, do të thotë, këtë kodin e sakt, e ka fjallin la ilaha illallah që i pëlqeson kushtet, atëherë neve na lidh miqësia, dashuria me të, dhe kemi obligime ndaj tij, dhe nuk e ka dikush këtë kod, nuk e ka dikush këtë parol të sakt, nuk e ka fjallin la ilaha illallah, apo ka la ilaha illallah në verzionet tjera të shtërëmrume, ne i kemi gjithë lidhje të shkëputur me ta dhe mes neve dhe tëre është armisia për hirtë Allah të Zogjeli, ju për diçka tjetër, për hirtë Allah të Zogjeli dhe sa ata të këthehen. Në momentin që ata këthehen dhe besojnë Allah në Zogjeli, jenë merituar për dashurin, për misin, për respektin dhe kështu me radhë nga ona jonë. Kjo është, dhe tëtë akidja el wala, wal bara dhe Muhammedi sallallahu aleyhi sallam mësmirje ka tregu këtë dhe njëtën e ti praktike agja i ti e Ebu Talibi të sinë e ka pos edhe agja edhe është rritë në shtëpinë e ti dhe ka pos njërin nga shtyllat kryesore që e ka përkra në davetin e ti në momentin kur a i vdes edhe përzgjedhe që dhe vdes në, dhe thot në fen në linjen e Abdulmut Talibit gjyshit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam babës e Ebu Talibit. Tha unë po dëshiroj me vdek në fenë e babalarëve të mi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam u piklu, u mërzit për agjen e tij, por nuk e shtyu kjo që të kërkon falje për ta, për te. Nuk e shtyu kjo që ta marr kufomën e tij, ta respektoj, të marr pjesë në vërimin e tij, jo, sepse u shkëput çdo lidhje më mes tij dhe atij. Lidhja fare fisnore e gjakut, po nëse nuk lidhët edhe nga aspekti i imanit, aje shkëputët me vdekje. Dhe sa e sa njeri, subhanallah, janë babë dhe birë, njët me kësaj bote, njeri është ju dhëzum tjetëri ju, njeri është musliman tjetëri ju, ata momenti fundet që janë bashkë është në këtë botë. Pasoj vazhdojnë për ta ndamja, vazhdojnë për ta distancimi, vazhdojnë për ta urrejtja deri në pafundësi, sepse Allah Azhajal besimtarët kur i fut në xhenet, ata kur nuk do t'i kërkojnë ata të cilët kanë vdekur në kufër, sepse i bie që kërkojnë nga Allah Azhajal që t'i falë zullumçarët më të mëdhaj, që t'i mëshiron zullumçarët më të mëdhaj. Për këtë shkak, në momentin që dikush del nga jeta e kësaj bote dhe nuk është musliman, atëherë e dim që për atë do të më mërzitë, për te më nuk ka ditë të bardhë kurrë. Për të nuk komo shpëtem, për të nuk komo qëtësi diri në pafundësi, se Allahu Azza wa Jall ka caktu ligje, për ligjeve është se ai që vdes në kufër, veprat e tij janë të shkatruara dhe vendi i tij në të cilin do të qëndroj përgjithmonë është zjarri i xhenemit. Allahu Azza wa Jall na falë, na mëshiroftë, na udhëzoftë neve dhe familjet dhe të afërmit dhe gjithë muslimanët apo dhe gjithë njerëzimin kudo që të jenë ata. Kjo shumë shkurt çështja e akides wala wal bara dhe tash po e hapim mundsinë që të mirëmi me pyetjet të cilat i keni dërguar. Me kaq se përfundoj, sallallahu alejhi wasallam ala nabiyina Muhammadin.